Pushkatim aty, mas pari i kanë zgedh t'rit. Ata asnjë s'ka pështue, se që kon pak ma nelt që është lidin, ata s'kanë pështue. Tani na, unë jam konë tretën në grup, unë e mendoj në grup teme ndikun tre vetë kemi pështue, dhe ata që është kemi pështue, katër grupe janë konë krejt. Ashtu që 13 kemi pështu krejt. A të kujtohet naj fjalë, naj kon që e ke pas afër? Po, unë kujtohet, e kum pasun në blokin, shënimet e çka kum ble materiale për armatime, ti e dish busën e kemi ble dy herë armatime, kum ble sene ushqimore, kum ble barna, kemi rezervu për një kohë, ko gjithë madhe, thëshëm, a dish, që ashtu mendojshëm. Edhe e kum pas me veti blokin. Ramadan jeta, rahmeti i pa shpirti i Palluzhës, pi thom Ramadan, thash, e kom, thash, shënimet, ku ta herë, tha me t'i pa këta ty të mysin krejt. Na kujteshëm se këta që të jesëm gjallë. Ani thash, ka me bo Ramadan, aty ka pas do lluga. E kemi hek atë blokin, edhe e kemi shtin dhe, e kom lu me dhe. Kur jemi këthy ma 70 dite, e kemi gjetë aty, po shije, sen, a dish ishin hup aty shënimi, po kryesora kom gjetë blokin. Po, plus e kemi gjetë një libres shnetësijës, atëherë janë konë, tri palsh, një serbit ravesit është. E kom të lajmëru në ato, në prokuroriq. E kom po vetje, po, tha jo, është. Ani thash, pse mara burë, as ka kur farë lidhë me të, s'ka ku gjë hiq.